3 muaj. Tregom po dy shumë kurishtare me ditë, me që dy djem edhe kanë përngjar shumë kur kanë qenë bim, atu kanë gatru, cilin e ke ndru, pelenën, cilit jo, ja, cilit ja ke dhon shishën, ja, cilit. Jo, ja, to i kom pas, do të thonë për çdo ditë e kom pas kanë një sekuencë interesante me tetrat. Më thonë sa janë kohën të vogël, e majin me një rast, edhe jo edhe shumë të vogël, një vjet i kam pas, edhe i bëjsh agati mi shti mi pastru. Edhe hajde njoni, krejt me njerë nuk mojsha. Po. Edhe e kom pastru fronin, e kom qit. Edhe kur jom këthy, po e kom marë, jo e kom marë malin, edhe i kom thonë hajde apo bosh gati me e këteshat me t'la. Kur e ja kum nisun e mi thonë, ai tjetër i ka e ka petishat. Edhe kur ju më këthy në vend se me marë malin, unë e kom ju më këthy e kom marë pra fronin, edhe ai një vjetë i di që shumë i vogël, ama të në kuhon, edhe në dyshu shumë këqyrke, si kur me më thonë, hej bre një herë, e kryve, tash qa dënë me bo, edhe di që kur e kom pa malin të dalë, që aty e kom pa, kur e kom la dhe kom tërë fronin, nuk ma kalon asat përshtypjen që e kom janë njërë, është i njëti, po.